Miq, përshëndetje, jemi sot në Bulevardin Dyrrah dhe do të prezantojmë një apartament të tipologjisë 2+1, dy tualete dhe dy ballkone. Jemi në një pallat të vjetër në katin e katërt banim, buzë rrugës apo buzë bulevardit kryesor. Këtu jemi në dhomën e ndenjjes, e cila ka dalje në ballkon, përballë meje është lënë vendi për pjesën e kuzhinës. Mund të shikojmë dhe ballkonin, i cili është me orientim nga juglindja. Dhe tani le të shikojmë dy dhomat e gjumit dhe dy tualetet. Këtu jemi në një korridor shpërndarës, i cili bën të mundur shpërndarjen në njërën nga dhomat e gjumit. Më pas kemi pjesën e tualetit kryesor, i cili është me dritare. Dhe tani le të shikojmë dhomën e dytë gjumit, të cilës i bashkangjitet një tualet, njëkohësisht ka dalje dhe në ballkon. Atëherë miq, ky apartament disponon 73 metra katror neto në certifikatë dhe do të shitet me një çmim 160.000 euro. Vlen të theksohet se në këtë apartament janë kryer të gjitha investimet si elektrike, hidraulike, pjesa e parketit, e ndriçimit me spote apo me ndriçim led nga e para. Dyert, të gjitha gjërat. Për të gjithë ju që interesoheni, na kontaktoni. Ju faleminderit.